Radio Pendimi. Radio Pendimi. Ligjërata. Kur'an. Ilahije. Emision live. Lajme të rëndota. Transmetime live të tribunave dhe manifestimeve islame. www.radiovizpendimi.com. Rahmetullahi ve berekatuhu të ndëruar dëgjues të Radio Pendimit. Përshëndetje, po takohemi në emisionin Debat, emisioni drejt për drejt në Radio Pendim. Dhe në emisionin ton për këtë të mërkur kemi të ftuar ministrin e shëndetësisë në Republikën e Kosovës dhe një herit kryetarin apo liderin e Partisë së Drejtësisë në Kosovë. Pra është doktor Fredagoni, doktor apo ministër, selam aleikum, i serdhe. Aleikum salam, faleminderit për ftesë. Faleminderit edhe nga ana juaj që keni panuar ftesën të jeni pjesë e këtij emisioni. Të nderuar dëgjues, në këtë emision kryesisht do të flasmi për ministrin që drejton pra Fredagoni, ministrin e shëndetësisë, po ashtu do të flasmi edhe për PD-n, Partinë e Drejtësisë. Edhe ju mund të bëni pjesë e këtij emisioni duke bërë pyetje përmes rubrikës dërgo mesazh, po ashtu edhe përmes linjës telefonike në numrin ton pra 0041 44 56 903. Skype Radio Pendimi. Do të jemi së bashku deri në orën 18. Ministër, cilat janë arritjet e Ministrisë së Shëndetësisë prej që ju jeni bërë ministër? Kader Zoti i Madhreshëm, me pas arritje mjaft. Shëndetësia, siç e dini, në çdo shtet është një prej temave më të ndjeshme dhe shumë raste dhe problematike, veçanërisht kjo vlen për Kosovën, e cila në 20 vitet e fundit, pra 10 vite para luftës dhe së paku 10 vite pas luftës, ka pasur shërsi të mëdha në sektorin e shëndetësisë, të cilësuar me shkatrime të mëdha të okupimit dhe të luftës, por edhe me një nënfinancim, me një buxhet jashtëzakonisht të ulët që është diku rreth 25 herë më i vogël se sa shtetet e Bashkisë Evropiane dhe shtetet e rajonit. Arritjet janë, mendoj, mjaft të mëdha dhe shtrihen si në themelimin e shërbimeve të reja që nuk kanë ekzistuar përpara në Kosovë, siç është shërbimi i radioterapisë të sëmundjeve të kancerit, kemioterapia, pastaj shërbimi i kardiokirurgjisë në qendër klinike universitare të Kosovës, pastaj hapja repartit të emergjencës pediatrike, objekti i ri i qendrës kombëtare transfuzionit të gjakut, shkollimi kuadrit, ndërprerja largimit të profesionistëve shëndetësor nga vendi me fillimin e 1074 specializimeve, punësimin e 350 specialistëve, 140 infermierëve për këto 3 vite, thash edhe një herë në rrethana shumë të vështira të një nënfinancimi të rënd. Por mbi të gjitha mendoj se arritja më e madhe e kësaj ministrie është se ka arritur që të themeloj një sistem të ri shëndetësor, e ka realizuar një reformë legislative, ka përpiluar dhe ka arritur që në Kuvend Kosovës të kaloj ligje të cilat e ndryshojnë sistemin shëndetësor, pra 5 ligje themelore të shëndetësisë kosovare, siç është ligji për shëndetësi, ligji për sigurime shëndetësore, ligji për odat e profesionistëve shëndetësor, ligji për barna, ligji për kontrollin e duhanit në vendet publike. Në mesin e ty ne kisha veçur natyrisht ligjin për shëndetësi dhe ligjin për sigurime shëndetësore, të cilët e themelojnë fondin e sigurimeve shëndetësore që do të filloj funksionimin në janar të vitit që vjen. Faleminderit. Si u shpritur ministër e drejta që ju keni aprovuar për gratë të cilat në lindje në ginekologji, pra mund të zgjedhin vetëm ginekologët femra? Është pritur në masën më të madhe në mënyrë shumë pozitive nga ana e pacienteve, nga ana e grave që kanë shfrytzuar shërbime ginekologjike obstetrike. Dhe unë jam për këtë shumë i lumtur, sepse unë me këtë rast e kam realizuar një dispozit ligjore, e cila ka të bëjë me zgjedhjen, me të drejtën e zgjedhjes së pacientit, dhe këtë
e kam siguruar që të zbatohet në gjitha institucionet shëndetësore ku ka shërbime ginekologjike obstetrike, natyrisht në pajtim me rregullat operative të institucionit shëndetësor. Ka pas edhe individ të cilat e kanë marrë këtë në mënyrë shumë negative, e kanë kuptuar këtë si përzierje të çështjeve fetare në funksionimin publik dhe në ushtrimin e funksionit publik që në mënyrë absolute nuk shëndron, dhe ne për më tepër, përveç këtij kësaj qarkore që ne kemi nxjerrë dhe me cilën kemi informuar gjitha institucionet shëndetësore, kemi nxjerrë tani më edhe kartën për të drejtat e pacientit e cila është vendosur në të gjitha institucionet shëndetësore të vendit, dhe në këtë kartë ekziston edhe numri i telefonit në të cilin pacientit dhe pacientet mund të ushtrojnë drejt për drejt ankesë në rast se të drejtat e tyre të garantuara me ligjin për të drejtat dhe përgjegjësitë e qytetarëve në kujdesin shëndetësor nuk zbatohen. Pra e kemi vënë në komunikim të drejtë për drejtë dhe mendoj që me këtë veprim tonin e kemi ngrit një standard demokratik në sistemin shëndetësor të vendit. Mirë, do vazhdojmë me tutje të nderuar dëgjues me misionin debat. Me një në studio është pra doktor Ferid Agani, ministër i shëndetësisë, edhe ju pra mund të bëni pjesë e këtij misioni. Si e vlerësoni ministër hapjen e fabrikës për prodhimin e shëringave në Kosovë? Si një moment shumë të rëndësishëm, një moment në cilin ku marë pjesë edhe personalisht, si zhvillim të kapaciteteve të prodhimtarisë vendore, për çka jam shumë i përkushtuar, dhe Agjencioni Kosovar për Produkte Medicinale është në vazhdim e nxjerrjes së akteve të duhura në ligjore që do të lehtësojnë zhvillimin e më të tjeshëm të kapaciteteve farmaceutike në vend, dhe mendoj që kjo fabrikë dhe shumë fabrikat e tjera cilë do të hapën paraqesin të ardhmen e shëndetësisë kosovare. Çfarë këshille do i ofroni ministër për ata student ose studente që kanë ambicie studimi për mjekësinë? Do të kisha ofru një këshill që të jenë të motivuar, të jenë të përkushtuar, të jenë të vendosur në dëshirën e tyre. Vendi ka nevojë për ta, populli ka nevojë për mjek dhe mjeket mira, për infermier të ri, infermier të mirë, të përkushtuar, të devotshëm mbi të gjitha, pra për punëtorë shëndetësor, të cilët në emër të Zotit madhreshëm ofrojnë shërbime cilësore shëndetësore. Ne në kuadër të reformës sistemit shëndetësor që e kemi nisur qysh para 3 viteve dhe përse jemi përgatitur tani më që ta realizojmë në fazën e dytë, kemi paraqitur edhe reformën e edukimit mjekësor. E kemi në plan që të punojmë për themelimin e Universitetit të Shkencave Mjekësore në Prishtinë me 5 fakultete dhe me siguri se studentët e ardhshëm do të kenë kushte shumë më të mira edhe të studimit edhe të punës në kuadër të sistemit të reformuar shëndetësor të vendit. Mirë, cila është perspektiva e ardhme një studenti të mjekësisë për të punuar në drejtim, pra drejtim përkatës të mjekësisë? Unë shpresoj se ne mrenda një kohë shumë të shkurtër gjatë këtij viti nuk do të kemi asnjë mjek, asnjë stomatolog të papunë në vend, përfshirë edhe farmacistët dhe lëmi tjera deficitare të shëndetësisë. Qysh tani këtë numër e kemi pru në numër që është më pak se 100 në tërë vendin, që mendoj se është një arritje jashtëzakonshme, por sistemi reformuar i vendit, në qendër të cilit do të kemi 3 institucione të reja shëndetësore që nuk kanë ekzistuar përpara. Pra, Fondin e Sigurimeve Shëndetësore, Shërbimin Spitalor dhe Klinikën Universitar të Kosovës dhe Odat e Profesionistëve Shëndetësor, mendoj që ky sistem do të ofrojë mundësi të mëdha të punësimit të profesionistëve shëndetësor dhe unë mendoj se para mjekëve, farmacistëve, stomatologëve të ri, infermierëve qëndron një e ardhme e ndritur. Një ardhme e cila do të jetë përfundimisht si pjesë, do të zhvillohet si pjesë e një shëndetësie të integruar europiane kosovare. Faleminderit. Sa është duke u aprovuar ligji për duhanin, me qenëse kohëve të fundit në disa portale kanë thënë se po shikohet ndryshimi këtij ligji. Sa është vërtet kjo? Ligji për kontrollin e duhanit ka qenë një prej arritjeve më të mëdha të Ministrisë së Shëndetësisë dhe një lëvizje e fuqishme në drejtim të një shëndeti publik më të mirë, një indikator, më mirë themi, tregues konkret i ndryshimit të sjelljes së qytetarëve dhe vendosmërisë së tyre që të ngrisin standardin qytetërus, pra që të dëshmojnë një përkujdesje për të tjerët dhe të jenë në pajtim me vlerat etike dhe morale të tyre individuale dhe familjeve të tyre.
Ky ligj përkundër shumë dëshirave ndjella keqe, themi ashtu, pritjeve të mos realizimit dhe të dështimit të shpejt, përkundërzi ka dëshmuar se te qytetarët ekziston një shkallë e lartë e vendosmërisë për zbatimin e tij të plot dhe këtë jemi munduar që ta përcjellim edhe me vendosmërinë institucionale. Ministria e Shëndetësisë un konkretisht e udhëheqi Këshillin ndërministror për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për kontrollin e duhanit. Dhe ky këshill në mënyrë shumë sistematike është duke përcjell këtë proces. Jemi shumë të kënaqur me zbatimin e ligjit, natyrisht nuk kemi pritur që më njëherë në vitin e parë të kemi zbatueshmëri të 100%, veçanërisht jo në zonat rurale dhe në zonat më larg qendrave urbane. Mirë po, nga dita në ditë, kapacitetet e inspektorateve komunale në radhë parë, por edhe atyre në nivel qendror, janë duke ushtuar dhe zbatueshmëria këtij ligji është duke mbërri shkallë çdo herë më të kënaqshme. Dy muaj pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, e patëm një iniciativë të disa operatorëve ekonomik që merren me shitjen e duhanit, të cilët kanë reaguar në dispozitën e ligjit e cilë e ndalon ekspozimin e duhanit në pikat e shitjes. Ju keni pasë në të gjitha hapësirat ku shitet duhani, ato janë të mbuluara dhe ato nuk janë në qasje të drejtë për drejtë të shikimit vizuel të fëmijëve. Qëllimi kësaj dispozite ka qenë që të rinjet të mos jenë në kontakt vizuel me duhanin dhe të mos joshen nga duhani si një lloj atraktiviteti për moshën e tyre të papjekur. Dhe mendoj se kjo dispozitë ka arritur një efekt shumë të madh, por ajo që ka ndodhur është se këta operatorë ekonomike kanë shfrytzuar një dispozitë kushtetuese, e cila garanton që kur më shumë se 10.000 qytetarë mbledhin në shkrimë, me cilën e kontestojnë një dispozitë ligjore, ata kanë të drejtë që këtë dispozitë ta kontestojnë në Kuvend të Kosovës dhe këtë kanë bërë. Dhe kjo dispozitë tani më është në Komisionin Parlamentar për Shëndetësinë dhe Mirëqenien Sociale. Mendoj fuqishëm se qëndrimi këtyre 13.000 qytetarëve që kanë nënshkruar pa dëshirë që të nënvlerësojmë ose nënçmojmë në asnjë mënyrë qëndrimin dhe vullnetin e tyre, megjithatë duhet vënë në një baraspesh të drejtë me vullnetin e 2 milion qytetarëve të tjerë, të cilët janë të përkushtuar që ky ligj të zbatohet me sukses sa më të madh. Gjatë punës suaj në këtë mandat, sa keni punuar që spitalet të furnizohen me barna dhe që qytetarët të mos blenë të thotë në për bërnatone, por të kene ato pak të një pjesë të tyre gratis, edhe pse po ka ankesat të shumëta. Kjo ka qenë pjesa ma dhimshme, them ashtu, e punës sime si minister, sepse thjesht është dashtur që nevojat e qytetarëve për barna material hargjus në vlerë për rreth 500 milion euro, ti plotësoj me 22 milion euro. Dhe mendoj se çdo dëgjues i juaj dhe imi në këtë emision e ka të qartë dhe kupton se për çka bëhet fjalë, por është e pamundur që të blehet i gjithë materiali harxhues, të gjitha produktet medicinale, barnat e nevojshme për trajtimin e cmurëve në tri nivelet e kujdesit shëndetësor me 22 milion euro, kur i njëjta shumë në Sloveni është rreth 500 milion euro. Pra, ka pas vështirësi të jashtëzakonshme në furnizim, njëkohësisht ka pas edhe dobësi menaxheriale. Nikosisht, ka pas edhe dobësi menaxheriale, e të kësaj t'i jashtojmë edhe dukuritë e korrupsionit në sektorin farmaceutik, me cilat jemi marrë që nga dita e parë e mandatit tim, dhe unë mendoj se nga njëra anë kam arritur që t'arriti buxhetin, se këto 22 milion euro nuk kanë qenë vitin 2011, kërë ku marrë unë mandatin si ministër, por kanë qenë 17 milion euro, pra për 3 vite e kemi rritur për 5 milion euro këtë buxhet, nga ana tjetër dukuritë korruptive e kemi luftuar në mënyrë më intensive të mundshme. Sa kanë qenë të suksesshëm për të... Unë mendoj që kanë qenë shumë suksesshëm, një Kosheshini për shembull, ka pas procedura hetimore, ka pas edhe arrestime në institucionet më të larta të vendit që janë marrë me sektorin farmaceutik. Sot e kemi një gjendje dukshëm më të mirë. Në Agjencionin Kosovar për Produkte Medicinale kemi një ushtues detyre të agjencionit i cili ka bërë një punë të mrekullueshme për vetëm 7-8 muaj dhe ka pru situatën në një gjendje dukshëm më të mirë. E kemi ndryshu sistemin e furnizimit të barnave, e kemi shkurtu zinxhirin në për cilin ka kalu i gjithë procesi i porosive të barnave dhe pagesës e tyre, deri të institucionin shëndesor, kemi mbyllë depon qëndrore të Ministrisë së Shëndetësis për barnat të cilat përdore në për spitale dhe qendrë klinikë universitare të Kosovës, pra tash kemi një komunikim drejt për drejt, nga institucionin shëndesor, drejt të operatori ekonomik, me një mbikëqyrje të fuqishme nga Ministria Shëndetësis, dhe nga dita në dit, furnizimi është ka
përmirësohet brenda, pra po e them, brenda saj sasije të mjeteve financiare që kemi në dispozicion që është jashtëzakonisht e vogël. Ta them edhe këtë si shembull se çfarë përpjekje kemi bërë dhe me çka po merremi, 1/4 të buxhetit të barnave, pra për këtyre 22 milion euro shkon vetëm për citostatik, pra vetëm për barnat që përdoren te smundja e kancerit. Pra rreth 5 milion euro, përderisa në Shqipëri, për shembull, deri vitin e kaluar me një popullat dyfish gati më të madhe, ka qenë rreth 3 milion euro. Pra, po mundohemi me bë të pamundurën me buxhetin që kemi në dispozicion. Faleminderit, po vazhdojmë me tutje, ora po shënon 17:19 minuta dhe me tutje jemi drejt për së drejti me emisionin debat në studion tonë, pra është Fred Avani, Ministri i Shëndetësisë. Ministër, apo çet problem punësimi i muslimanëve praktikues të fesë në institucionet shtetërore, në veçanti ato në institucionet e shëndetësisë në Kosovë? Nuk e kom identifikuar si problem i cili më ka ardhur ngritur në ndonjë mënyrë ose individuale ose në mënyrë kolektive. Personalisht mendoj se ka hapësirë për përmirësimin e kushteve nëpërmjet të cilave besimtarët në çfarë do cilësie qofshin ata, ose si punëtor shëndetësor, ose si pacient, do të mund t'i ushtronin liritë dhe drejtat e tyre fetare. Unë isha, para dy javësh isha në qendrën spitalore universitare të Vienës, ku brenda spitalit universitar i pash hapësirat në cilat të gjithë besimtarët mund t'i ushtrojnë liritë dhe drejtat e tyre fetare. Ishte kapela evangjeliste, ishte kapela katolike, ishte xhamia muslimane. Pra e njëjta gjë duhet të ekzistoj edhe në institucionet shëndetësore të Kosovës dhe inshallah për këtë do të arrim të krijojmë kushtet, se për momentin jemi të mundu me i kriju kushtet elementare për trajtim dhe diagnostikim adekuat në mungesë të institucioneve adekuate shëndetësore për shkak buxhetit shumë të ulët, por jam i bindur që me fillimin e ndërtimit të kapaciteteve të reja, spitalore, klinike, që shikimi para pa, si për shembull qendrën emergjente universitare klinike të Kosovës, ose klinikën e kirurgjisë së fëmijëve, ose klinikën e re të ortopedisë dhe të tjera, do të krijojmë kushtet që edhe ky dimension të jetë i mbuluar në mënyrë adekuate në pajtim me standardet ndërkombëtare. Faleminderit për ecim me tutje, pra të nderuar dëgjues, edhe ju mund të bëheni pjesë e këtij emisioni përmes linjës telefonike në 0041 4456 9903, po ashtu edhe në Skype Radio Pendimi dhe rubrika Dërgo Mesazh është dhe mbetet e hapur deri në orën 18 për ju që dëshironi të bëheni pjesë e këtij emisioni. Do dalmi tek pra tek PD-ja, po Partia Drejtësisë. Sot do është në Parlamentin e Kosovës ligji për gjykatën speciale apo Tribunali i Hagës, cili ka qenë opinioni i Fred Avani dhe i Partisë së Drejtësisë. Opinioni jonë ka qenë opinioni kuvendit Kosovës që ndëgju sot, dhe të ndëgju debatin para miratimit të këti projekt ligji, dhe qëndrimet e Partisë së Drejtësisë përfundimisht janë qëndrimet e deputetëve të kuvendit Kosovës. Pra nga njëra anë e kemi vlerësimin se bëhet fjalë për një moment shumë të rënd në historinë e popullit shqiptar dhe shtetit Kosovës, kur ne duhet ngritur një institucion juridik për të shqyrtuar krimet e pandehurat të ushtrisë çlirimtare të Kosovës gjatë luftës çlirimtare të Kosovës, që është një absurd i llojit vet, pra një situatë paradoksale në cilën na kanë sjell manipulimet internacionale të individëve të cilët çmoti janë armiqtë, identifikuar si armiqtë të shtetësisë dhe pavarësisë së Kosovës, por që për fat keq tash janë ngritë në nivel të një raporti zyrtar të Këshillit të Evropës dhe një dokument i cili është në tavolinën e zyrave më kredibile dhe më autoritative ndërkombëtare dhe organeve më të rëndësishme të drejtësisë ndërkombëtare dhe politikës ndërkombëtare. Prandaj, krahas këtyre ndjenjave të rënda të padrejtësisë të cilat i kemi, njëkohësisht i kemi edhe ndjenjat e vendosmërisë dhe përkushtimit që në mënyrë institucionale, ligjore, juridike, në tërsi të ndërmarrim të gjitha masat e domosdoshme që këto akuza monstruoze të njëre për gjithmonë të hudhen në shportën e historisë dhe që t'i kthehemi të ardhmës, dhe natyrisht ata të cilët kanë tentuar që në këtë mënyrë të njollosin
ushtrinë shlirimtarët Kosovës, luftën tonë shlirimtarët, ta marrin përgjegjën e merituar dhe të turprohen, qysh janë turpruar edhe me rastin ngritjes së akuzave kundër udhëhecësve të luftës shlirimtarët Kosovës që kanë qenë subjekti i procedurës gjyqësore në Tribunalin e Hagës. Mirë, Partia Drejtësisë në zgjedhje, tashmë shumë kryetarë të partive pothuajse kanë filluar një parafushat, duke pas adyrime të ndryshme, por duke vizituar edhe fabrika e kështu në radhë. Partia Drejtësisë çfarë po bën në këtë drejtim? Partia Drejtësisë po e bën të njëjtën gjë, vetëm se Partia Drejtësisë nuk është prezente në media. Ashtu si që janë prezente partitë më dha, nuk janë prezente, sepse di mirë që sfera mediale është e mbuluar nga individet dhe nga partitë politike që kanë kapacitete ekonomike, financiare për mi përmbush nevojat mediale dhe të medjave. Radhë parë bëhet fjalë për interesat të tilla të ndërlidhura, ndërsa subjektet politike që nuk kanë mjete financiare për të harxhuar për promovimin dhe blerjen e hapësirave mediale në shumicën e televizioneve private, se ne e dim se prej 3 televizioneve nacionale de facto dy janë private, ndërsa në televizionin kombëtar natyrisht është pamundur që të sigurohet tash hapësirë barabartë për të gjitha subjektet politike që janë në garë. Dhe për këtë arsye Partia Drejtësisë nuk është prezente aq shumë në mënyrë mediale, por ju mund ta përcjellni nëpër portale, e shihni që është një aktivitet i ngjeshur i partisë në të gjitha degët e saj. Jemi duke u përgatitur për zgjedhje, partia është në vitin e 15 të funksionimit të saj dhe mendoj se në këto zgjedhje ka ardhur momenti kur populli i Kosovës, qytetarët e Kosovës, besimtarët shqiptarët, të cilët e kanë me rëndësi që në institucionet e shtetit të kenë përfaqësim meritor të njerëzve të cilët disponojnë me vlera të dëshmuara, fetare dhe kombëtare, që të thonë fjalën e tyre dhe kësaj herë ta mbështetin Partinë e Drejtësisë si subjekt të vetëm politik, jo si parti politike në bishtin e partive të mëdha politike, në të cilin do të jemi me zë të ngjirur, por që të dalim të vetme në garë dhe që populli të ketë mundësi që të zgjedhë në mënyrë të qartë mes alternativave që ofrohen. Ka pasur prurje të reja në PD apo? Prurjet në PD janë evidente. Suleman Çerkezi tash. Për shembull, kthimi i kryetarit, ish kryetarit të partisë gjatë 8 viteve, zoti Suleman Çerkezi ka qenë një indikator i asaj se PD-ja gjatë kohës ka arritur që të ruajë vlerat e saj programore. Dhe natyrisht se kthimi i Sulejmanit në aktivitetet politike i jep një vlerë të veçantë Partisë së Drejtësisë dhe e çon një porosi të elektoratit se gjitha ato zhvillime rreth Partisë së Drejtësisë në esencë nuk kanë qenë reflektimi i dobësive të partisë, por ka qenë reflektimi i dobësive individuale të disa individëve me ambicie karrieriste politike dhe në anën tjetër edhe lojërave dhe manipulimeve politike të subjekteve të mëdha politike rreth subjekteve që janë për masa më të vogla në mënyrë që t'i përdorin për qëllimet e tyre. Në anën tjetër, nëse ishin zgjedhjet vendore të vitit 2013, rezultatin me 25% rritje krahasuar me zgjedhjet vendore të vitit 2009, atëherë mund të nxjerrni konkludimin se partia është në zhvillim e sipër, përkundër gjitha goditjeve që është tentuar që t'i jepen. Nga ana tjetër, ta them edhe këtë, se emrat si Avnita Fili, kryetari i degës së Partisë së Drejtësisë në Kaçanik, ose Ardian Sejdiu, kryetari i degës së Partisë së Drejtësisë në Ferizaj, tash kryetar të ri, ose Ali Ismaili në Fush Kosovë dhe të tjerë, tash mos të bëj lëshime, flasin për atë se në Partinë e Drejtësisë jo vetëm që ka prurje në kuptim të individëve të cilët tash bëhen pjesë të organeve qendrore, por ka intelektual të dëshmuar deri më tani të cilët edhe e kanë ka dëshmërinë me marr përgjegjësinë drejt për drejt politike, të jenë kryetar të degëve, anëtar të kryesisë partisë dhe që konkretisht kontribuojnë në rritjen e partisë. Mirë, ministër, do të flasim për koalicionet. A ka PD-ja koalicion parazgjedhor sikur herën e kaluar apo jo? Për momentin, si qëndron situata, si pas vlerësimeve të organeve qëndrore të partisë, ne e patëm këshillin drejtues të partisë këtë diellë që shkoi. Partia Drejtësisë është përkushtuar që në garën zgjedhore të shkoj vetëm, të shkoj pa koalicione, për një arsye të vetme, sepse dëshirojmë që programi ynë politik të artikulohet në mënyrë të plotë.
Përvoja me koalicionin e kaluar ka qenë, nga njëra anë ka qenë pozitive, sepse arritëm që të sigurojmë statusin e partisë parlamentare. Mirë po, nga ana tjetër ka pasur edhe shumë aspekte negative, duke filluar nga pamundësia e realizimit disa koncepteve politike programore, të cilat i kemi promovu në fushatën parazgjedhore të kaluar, por në anën tjetër edhe për shkak se gjatë kësaj periudhe kohore ne nuk kemi arritur që me partnerët e koalicionit të realizojmë fuqinë tonë të plotë ekzekutive. Duhet ta dini një fakt se Partia e Drejtësisë në Kuvend Kosovës dhe në qeverinë e Kosovës nuk ka qenë për shkak të pushtetit, sepse ne kemi qenë përfaqësuar vetëm me një post ministror. Dhe mos harrohet kjo, ju kisha lutur që Partia e Drejtësisë ka hyrë në qeveri me një mision, me një detyrë të qartë që të reformojë sektorin më të rëndë të jetës shoqërore të vendit, shëndetësinë e vendit, dhe në mandatin e dytë që do ta kemi, nëse kemi mbështetjen nga qytetarët e vendit, ju do të shihni ndryshimet konkrete të cilat do të ndodhin në shëndetësinë kosovare, dhe do të shihni se mas këtij mandati më qytetarët e vendit vështirë do të votojnë për ndonjë parti tjetër. Për një arsye të vetme, sepse PD-ja ka ofru zgjidhje, ka ofru kreativitet, ka ofru bashkëpunim, ka ofru veprim të pjekur politik, gatishmëri për bashkëpunim në proceset e shtetë ndërtimit, dhe tolerancë dhe durim. Dhe duke i pas parasysh gjitha këto vlera, unë shpresoj që në zgjedhjet e ardhshme Partia e Drejtësisë të dalë vetme. Kjo është dëshira ime, natyrisht unë do t'i nështrohem vullnetit të organeve qendrore të partisë në çfarëdo mënyre, do të vendosim për këtë kur vjen koha, por dëshira ime do të ishte që të jemi të vetëm në garë dhe që qytetarëve të vendit t'ju afrojmë një alternativë të qartë. Dhe mendoj që kësaj here do të kenë shumë atë për argumente në bazë të çfarë do të votojnë. Mirë, roli i femrës në Partinë e Drejtësisë dhe antarësimi i femrës në Partinë e Drejtësisë, sa kanë femrat hapësirë në këtë parti? Femrat në Partinë e Drejtësisë kanë një hapësirë të plot të veprimit brenda akteve statutore që i ka partia. Ne kemi edhe obligimet ligjore që të kemi përfaqësim prej 33% të prej 30% të gjitha organet qendrore të partisë, por përfaqësimi i gruas në organet e Partisë së Drejtësisë është një përfaqësim natyror, më shumë reflekton potencialin dhe kapacitetin intelektual dhe politik të femrës sesa ndonjë obligim numerik ligjor. Mendoj se në këtë aspekt Partia e Drejtësisë ka arritur një të arritur të madhe. E kjo është fakti se sot nëpërmjet Partisë së Drejtësisë kemi si drejtoresh të drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale në komunën e Gjinanit zonën Labinota Demi Murtezi si femër e parë e cila e merr dhe udhëheq këtë drejtori, e cila për më tepër madje e ka edhe një identitet të formuar fetar në plot kuptimin e fjalës, që dëshmohet edhe me mbulesën e saj, dhe që një farë mënyre, në këtë mënyrë PD-ja ka kontribuar drejt për drejt në thyrjen e paragjykimeve në shoqërinë kosovare, se femra mbuluar nuk është femër emancipuar, nuk është femër intelektuale, ajo nuk është e zoja që të udhëheq edhe punë me përgjësi më të gjërë dhe më komplekse shoqërore. Mendoj se shembulli i zonës Labinota, angazhimi i saj politik edhe gjatë fushatës parazgjedhore, edhe në garën zgjedhore dhe aktualisht tash si drejtoreshe drejtorisë komunale për shëndetësi dhe emergjencë sociale në komunën e Gjilanit e flet më së mirti për rolin dhe vendin e femrës në Partinë e Drejtësisë, dhe unë jam krenar që si kryetari i partisë mund të ju informoj se në radhët e tona në kryesinë qendrore të partisë, në kryesitë e degëve, kemi intelektuale të mirëfillta, të cilat në mënyrë të dinitoze e përfaqësojnë konceptin politik të PD-s. Mirë, ministër, e cekë edhe më që do të jesh edhe në mandatin e dytë. Do të jetë kusht prap i koalicionit që të jesh ministër shëndetësisë apo si? Tashkë do të varet nga suksesi që ta kemi në garën zgjedhore. Dhar Zoti i madhreshëm që në zgjedhjet të ardhshme të kemi më shumë se 5% të votave, që me siguri me një herë do të na mundësoj që të kemi edhe më shumë se një post ministror. Mendoj se në mënyrë të natyrshme imponohet nevoja që të vazhdojmë punën e filluar në sektorin e shëndetësisë, sepse në një farë mënyrë e kemi gatuar
bukën tash duhet ta pjekim dhe është koha kur duhet bërë kjo punë dhe mendoj se askush tjetër, asnjëri prej subjekteve politike nuk disponon me potenciale kadrovike, politike, profesionale që ta kryjë këtë punë në mënyrën e duhur. Por në qovë se arrim që të kemi një përqindje për 5-6%, unë mendoj se do të ofrohet mundësia që të kemi edhe postin e dytë ministror si parti dhe të dëshmojmë rezultate të njëjta të jashtëzakonshme në sektorin e arsimit për cilin kishim me pretendu dhe ku fokus do të kishim atë synimin ton që në kurikulumin programor të fusin edhe lëndën e edukimit dhe arsimimit fetar që mendojmë se paraqet një domos dëshmëri të kohës duke pas parasysh vështirësi të mëdha në zhvillimin psikologjik individual të nxënësve dhe funksionimin e tyre social. Për dukuritë tanishme negative që po i shohim në përshkolla dhe dhunën ekstreme që po ndodh edhe në familje, por edhe në shkolla dhe mjediset rreth shkollave, Partia Drejtësisë ka tërheq vëmendjen shumë vite më herët dhe ne kemi ofruar dhe mënyrat e parandalimit të këtyre fenomeneve, mirë për fat të keq, duke mos pas fuqitë mjaftueshme politike, nuk kemi arritur që ato të shëndrojmë në politika shëtërore dhe në ligjet e domosdoshme. Uroj që pas zgjedhjeve të përgjithshme të kemi fuqi politike me cilën do t'i realizojmë këto synime, sepse jam thellë i bindur edhe si profesionist, edhe si neuropsikiatër, pra si njohës si problematikës në aspektin profesional, të zhvillimeve psikosociale në mesin e rinis dhe rinis shkollore në veçanti, jam i bindur se një lëndë e tillë, lëndë arsimimit dhe edukimit fetar në shkollat fillore të mesme të vendit, sipas standardeve europiane, e paraqet si tash parës domosdoshmëri të kohës. Mirë, atëherë për qasme disa pytjeve të dëgjuesve tanë, një motra Merita nga Belgjika thotë salamu alaikum në raportin e ginekologjisë, mjekët kujdestarojnë gjatë pra kujdestarisë të tyre 24 orë. Derisa në vendet e përëndimit me sadione, kjo kozgjatje nuk është, a nuk është kjo e gjatë, dhe sa mundën që personeli të jetë në gjendje të ofroj shërbim të duhur me një kozgjatje të tilë. Është një vretje me vend, ne kemi analizuar këtë çështje. Në kuadër të reformës sistemi shëndetësor, është para pa themelimi i shërbimit profesional për shëndetin e nënës dhe fëmijëve, të cilët do të dalin me standarde të reja dhe modele të reja të punës dhe organizimit të punës në institucione shëndetësore ku ka shërbime ginekologjike obstetrike. Arsyeja pse deri më tani nuk ka mund që të futet dhe zbatohet puna në ndryme, ashtu siç do të ishte në mënyrë ideale çdo dëmtator, nga njëra anë ka qenë numri i vogël i mjekëve, të cilët kanë qenë të kualifikuar si specialistë që të ofrojnë këto shërbime, ndërsa anën tjetër kanë qenë mundësitë buxhetore për të paguar këtë punë. Reforma e sistemit shëndetësor, themelimi i shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës dhe këtij shërbimi profesional që përmenda të përshëndetin e nënës dhe fëmijëve, që është vetëm njëri prej 22 shërbimeve kombëtare në lëminë e shëndetësisë, unë mendoj se do të krijojë hapësinë për këto ndryshime të cilat i përmendëm. Atëherë një pyetje radhës të selam aleikum, ku mbeten disa antarë të degës së PD-s në Suarek, të cilët ishin kategorik për largimin dhe shkarkimin e kryetarit të degës, i cili keq menaxhoi pozicionin e tij dhe i ka fyer disa antarë të degës, por që ai përsëri nga ju udhëzohet kryetari i degës. Aleikum selam. Fillimisht të them se politika në përgjithësi i ka disa rregulla të cilat është vështirë të kuptohen me logjikën e shiqësit dhe dëgjuesit të thjesht. Kryetarin e degës e ka zgjedhur kuvendi i degës, nuk e ka zgjedhur kryetari i partisë. Do thotë ka qenë një kuvend zgjedhor i cili ka analizuar gjitha aspektet. Këto zhvillime janë zhvillime normale në rrjedhat politike të çdo partie politike. Në politikë gërshëtohen si askund tjetër interesat personale me interesat kolektive. Dhe për fat keq shumë herë në disa raste interesat personale mbizotrojnë mbi ato kolektive dhe për këtë arsye dhe vinë deri te këto ndryshime. Mirë po, ato që dua ta them është se dega e Partisë së Drejtësisë në Suarek ka arritë që ta rikthej statusin parlamentar, pra statusin në kuvendin e komunës së Suarekës pas një periudhe 4 vjeçare në cilën nuk ka pas fare përfaqësim. Kryetari i degës është asambleist dhe kryetari i degës është duke bërë një punë të shkëlqyer me avancimin e punës së Partisë së Drejtësisë në komunën e Suarekës. Partia e Drejtësisë është e hapur për çdo individ që të jap kontributin e vet, por në situatat kur problematika personalizohet, atëherë përfundimisht kemi të bëjmë me individë që nuk e kanë interesin e partisë, por kanë parasysh interesat personale.
Mirë, PD-ja në zgjedhjet e ardhshme keni bënë ndonjë sondazh, ndonjë përqindje të votave, a do të kaloni pragun zgjedhor? Do thotë, unë po folim me fakte, sondazhet janë subjektive, këto që po i shihni nëpër media janë shumica sondazhe të porositura, të cilat i shërbejnë partive të mëdha për të kriju opinione publike, unë po folim me numra. Do thotë, në zgjedhjet vendore të 3 nëntorit të vitit të kaluar, Partia Drejtësisë i ka pas 16.300 vota në gjithë territorin e Kosovës në 24 komuna. Pra prej 38 komuna, 24 komuna kemi dalë në garë, dhe në këto 24 komuna, ne kemi arritur që në 14 komuna të fitojmë asambleist, dhe numri i përgjithshëm i asambleist dhe të jetë 24, do të në gjitha këto 14 komuna, dhe njëkohësisht i udhëheqim 4 drejtori në 4 komunat të Kosovës, dhe këto 16.300 vota paraqesin dikur 2.3% të numrit përgjithshëm të votave të cilat kanë qenë në zgjedhjet vendore 2013. Qose marrim një analogji me zgjedhjet 2009-2010, pra vitin 2009 kanë qenë zgjedhjet vendore, zgjedhjet lokale, themi ashtu, ndërsa në 2010 kanë qenë zgjedhjet nacionale. Në zgjedhjet 2009 ne kemi pas 13.200 vota, ose 1.8% të numrit përgjithshëm të votave, ndërsa në zgjedhjet nacionale një vit më vonë ne kemi pas dikurat 4% të votave, sipas vlerësimit të gjithë ekspertëve të statistikave zgjedhore. Prandaj me këtë logjik, ky 2.3% në esencë do të paraqet dikurat 4.5% të numrit të përgjithshëm të votave në zgjedhjet nacionale, sikur ato të mbahen tash më një herë. Mendoj se kjo përqindje është shumë afër pragut zgjedhor, dhe unë jam i bindur që Partia e Drejtësisë e vetme, pa asnjë koalicion, natyrisht e bashkuar dhe unifikuar, edhe ta them edhe këtë, se mendoj se është një element i rëndësishëm, se Partia e Drejtësisë, organet qendrore të saj, edhe Këshilli Drejtues dhe Kryesia kanë dhënë mesazh të qartë të gjitha subjektet politike, të cilat ndajnë vlerat e përbashkëta të platformës politike, të cilat në një mënyrë ose tjetër nuk janë pjesë më e karavanit të Partisë së Drejtësisë dhe konceptit politik ose Partisë së Drejtësisë në kuptim të ngushtë të fjalës, që të ofrohen dhe që të bashkohen. Pra kemi dërguar mesazhin e unitetit dhe të bashkimit, që mendoj se është obligim politik, sepse asgjë nuk është më rëndësishme se sa uniteti qytetar rreth vlerave të përbashkëta kombëtare, fetare në këto momente të shtetë ndërtimit. Pra mesazhi ka shku edhe në mënyrë formale, edhe në mënyrë jo formale, edhe nëpërmjet individëve me autoritet, dhe shpresojmë në periudhën e ardhshme që do të kemi një shkallë më të lartë të unifikimit të faktorit politik mbi këto platforma. Dhe me këto plane dhe me këto zhvillime dhe me këto fakte që i përmenda, mendoj se pragu prej 5% nuk është i pariq. Mirë, programi PD-s a përafrohet me ndonjë parti tjetër që mund të jetë pjesë e koalicionit të ardhshëm? Mendoni në skenën politike vendore të Kosovës. Pa. Programi i Partisë së Drejtësisë, u them prej partive politike më me rëndësi që kanë peshë në skenën politike të vendit dhe që kanë arritur që të artikulojnë këtë program, është unik. Është program original, është program i mirë i njoftëm për qytetar. Unë nuk jam në dijeni të ndonjë programi politik i cili ka vlera të tilla të mishruara në praktikat politike të përditshmërisë dhe program politik i cili ka arritur që në ndonjë segment të jetës shoqërore deri më tash të sprovohet, ashtu siç është sprovuar programi i Partisë së Drejtësisë kur është në pyetje shëndetësia, sektori shëndetësisë, ose kur është në pyetje programi i Partisë së Drejtësisë kur janë në pyetje lirinë dhe drejtat e njerëzit, kur është në pyetje çështja e privimit nga drejta e shkollimit të vajzave të besimit musliman, të cilat bartin mbulesën që ka qenë subjekt i aktivitetit ton politik të vazhdueshëm si brenda kuvendit, ashtu dhe në aktivitetet tona drejt për drejt në kryetarët e komunave, ku drejtorët e drejtorive komunale për arsin kanë marrë vendime për të privuar këtë drejt të nxënësve. Nga viti në vit e kemi këtë reduktim, nga viti në vit kemi ndërmarrë shumë aktivitetet drejt për drejta që të eliminohet kjo anomali. Prandaj mendoj që Partia e Drejtësisë e ka dëshmuar në praktik programin e saj. Nuk jam në dijeni të subjekteve tjera politike që kanë arritur të kenë ndonjë rezultat në sferën shoqërore në këtë aspekt. Mirë, tek çështja e vajzave me mbulesë, a mendoni që duhet bërë më shumë nga Partia e Drejtësisë në zgjedhjet e ardhshme, nëse jeni pjesë e parlamentit dhe qeverisë për të ndryshuar këtë?
dobësi. Ne jemi të bindur se ne duhet bërë shumë më tepër edhe tash, jo vetëm në mas konstituimit të parlamentit tashëm, ne edhe tash këto ditë unë kam ndërmarr disa aktivitete në relacion me kryeministrin e vendit në mënyrë që të qartësojmë një situatë e cila është situatë so anakronike aq edhe jo ligjore, sepse de facto me asnjë akt ligjor ose nën ligjor, madje as me atë udhëzimin famoz administrativ me cilin po ndalohet vijimi i mësimit për këto vajza, nuk parashihet që të ndalohet mësimi për vajzat të cilat bartin mbulesën e kokës. Por në këto institucione shkollore, me këtë udhëzim administrativ, ndalohet bartja e uniformës fetare. Dhe unë si kryetari i partisë ju kam drejtuar Kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës me kërkesë për interpretim zyrtar se a paraqet uniforma fetare mbulesën ose a nënkupton mbulesën, pra është mbulesa uniformë fetare apo jo, dhe ke marrë përgjigje zyrtare se nuk bëhet fjalë për këtë. Unë kam informuar në mënyrë zyrtare me shkrim si kryetari i partisë ministrin për arsim, kryeministrin e vendit, kjo çështje është duke u shqyrtuar nga ta këto ditë, dhe unë shpresoj që në garën zgjedhore, para garës zgjedhore, këtë çështje ta hiqim një herë për gjithmonë nga rendi i ditës, dhe të mos e kemi këtë anomali dhe këtë shkelje të rëndë të lirive dhe drejtave të njerëzit më në praktik. A mendoni që është zhgënjur elektorati ndaj PD-s për sidomos çështja e Shamis, me qenë se disa vende e keni ndërhyrë, do thotë në mënyra ndryshme, që ato kanë vazhduar mësimin, por në disa vende ndoshta nuk keni pas mundësi të ndryshoni diçka. A mendoni që elektorati është ftof në këtë pikë sa i përket PD-s? Jo, shiqoni, elektorati i arsimuar, elektorati i ditur, elektorati i ngritur i Kosovës besimtare përfundimisht nuk janë dekurajuar dhe nuk janë zhgënjur me PD-n, përkundrazi vlerësojnë nga dita në ditë e vlerësojnë gjithnjë e më shumë. Ata e dinë se ne kemi bërë atë që kemi mundur ta bëjmë në pajtim me fuqinë tonë politike. Sikur prej zgjedhjeve të vitit 2010 kishim dalë me 12-13% të votave, ne me siguri do të ishim shumë më të fuqishëm në realizimin e koncepteve tona politike, por më atë fuqi politike që kemi marrë nga elektorati, në pajtim me të edhe kemi bërë më mërmendja shumë më tepër se sa që është pritur edhe që realisht ka mund të ndodhë, duke i falendëruar radhë parë për kushtimit jashtëzakonshëm që kemi pas për të kontribuar për të mirën e vendit. Kështu që këto mesazhe të zhgënimit ose krijimi i percepcionit se është zhgënjur elektorati me PD-n për shkak të kësaj, përfundimisht nuk shëndron, dhe fakti më i mirë është rritja e Partisë së Drejtësisë në këto vite për 25%. Prandaj sikur të ishte e kundërta, ne nuk do të ishim aty ku jemi. Mirë, rritja e PD-s po vazhdon në për çdo qytet, ka degë të PD-s dhe në degë në përfshatra si qëndron kjo punë. Ne kemi deg, aktualisht, ne kemi 24 deg aktive në tërë teritorin e Kosovës. Kemi deg në cilat janë të themeluara nga 12 deg, për shembull, sikurse në degën tamanit të Vushtris, ose 8 deg në të Gjakovës, ose 4 deg tash të reja në komunën e Gjilanit. Pra PD-ja është në hov dhe në shtrirje në pajtim me mundësitë e saj financiare që i ka, sepse dihet që funksionimi i partisë në mas të madhe varet edhe nga fuqia financiare. Mirë, thotë selam aleikum një motër muslimane, ministër, ti flet për mbëlesë derisa çdo ditë motrat tona po largohen nga shkolla. Thotë, cila është e vërteta kësaj? Aleikum selam. Fillimisht nuk largohen nga shkolla çdo ditë motër nderuar për fat. Un kam klasi që ju them se nuk largohen nga shkolla çdo ditë, madje në vitin e fundit shkollor e kem pas vetëm 2 raste të ditura për në të cilën janë larguar vajzat nga shkolla për shkak të bartjes së mbulesës, dhe në njërin kemi reaguar me plot sukses, në tjetrin kem pas vështirësi. Por po them jemi të punu edhe në atë aspekt, ndërsa sa i përket të drejtave të motrave tona me mbulesën, në përmenda rastin e deputetës tonë dhe përfasusës tonë të Partisë së Drejtësisë në komunën e Gjilanit, e cila sot është drejtoresh e drejtorisë komunale për shëndetësi dhe mirëqenie sociale, dhe e bart mbulesën me krenari dhe dinitetin e plot. A ka një pas ndonjë ofertë nga ndonjë parti tash për ndonjë koalicion për zgjedhor? Partia Drejtësisë ka oferta për koalicione zgjedhore nga dy partitë më të mëdha në vend,
dhe në këtë aspekt unë i falenderoj të dyjat për respektin që e kanë dhe për mbështetjen që ja japin Partisë së Drejtësisë dhe për besimin që e kanë në Partinë e Drejtësisë që të jenë partner në proceset e shtetë ndërtimit të vendit. Vendimi përfundimtar për këtë azim këtë do të merren nga organet qendrore të partisë. Por e thash edhe një herë, po theksoj qendrimin tim personal si kryetari i partisë, do ta kisha pas dëshirë të madhe që ta shoh Partinë e Drejtësisë të vetme në garë si vjet dhe që qytetarët e vendit të kenë një alternativë dhe të zgjedhin një herë për gjithmonë sa dëshirojnë ta kenë një zë të fuqishëm në kuvendin e Kosovës mbi vlerat që i promovon Partia e Drejtësisë apo dëshirojnë që këtë parti ta shohin në opozitë. Një mesazh thot: "Selam aleikum nga Skënderaj, a jeni informuar se javën e kaluar është larguar një vajzë për shkak të mbulesës?" Aleikum selam, jo, nuk e kam këtë informat, edhe kjo informat nuk është plasuar asë një media, asë lokale, asë nacionale, dhe nga asë një kanal i Partisë së Drejtësisë, nuk kam informat se diçka tillë ka ndodhur, dhe tjeni të bindur se do ta kisha ditë, sepse këto informata vinë të unë shumë shpejt. PD-ja ka degë në Skënderaj? Ka degë në Skënderaj, PD-ja ka degën në Skënderaj, ka degën aktive në Skënderaj dhe udhëheqet nga një djalë jashtëzakonisht kompetent, Berat Dajaku, dhe nuk kam informat për diçka të tillë. Mirë, kohëve të fundit, njëri prej të parve apo prej liderëve kryesorë të PD-s, Amir Ahmeti, ka bërë një parti politike, një nismë, cili është opinioni juaj, a mendoni që do të jetë një heqje përqindjes elektoratit nga PD-ja, do të kenë ndikim të kjo apo ja? Jo, përfundimisht jo. Mendoj zotria Amir Ahmeti është larguar nga Partia e Drejtësisë para 2 viteve. Do thotë që 2 vite është Partia e Drejtësisë të funksionojë pa zotria Amir Ahmeti në radhat e saj. Ai ka qenë nënkryetari i partisë, ai nuk ka qenë prej themeluesve të Partisë së Drejtësisë. Ai ka ardhur në Partinë e Drejtësisë dukun vitin 2005-2006, më duket 5-6 vite pas themelimit të partisë. Ka qenë ndërbashkëpunëtor të mi të parë. Dhe edhe nga radhët e Partisë së Drejtësisë ka qenë i promovuar si një prej kuadrëve edhe në ish-qeverinë e Kosovës, kështu që në atë aspekt ne kemi ndërgjegjen plotësisht të qetë dhe të pastër me zotëri Amirin, por ai ka rrugën e tij. Unë vetëm i uroj sukses në garën e ardhshme, por mendoj që vlerat e çfarë do projekti politik, të cilët mund të dalin nga atë aspekt kur një individ ndahet nga trungu i partisë, dihet mirë edhe me konceptet islame se çka ndodh atëherë kur individi largohet nga partia. Mendoni që ka gabuar Amiri që ka bën një parti tillë? Urdhoni? Mendoni që ka gabuar Amir Ahmeti? Ai është e drejtë e tij, unë mendoj se nuk ka pas arsye që të themelohet subjekt tjetër politik në këtë bazë, mbi këtë platformë. Unë nuk e di programin e partisë së tij, nuk kam pas rast që ta lexoj. Nëse bëhet fjalë për program politik i cili mbështetet mbi vlerat e njëjta si që është i Partisë së Drejtësisë, atë mendoj që ka qenë plotësisht e panevojshme një gjatë tillë, sepse çdo gjë që i kontribuon për çarjes nuk është pozitive. Dhe PD-ja nuk rrezikohet nga kjo? Përfundimisht jo, absolut jo, nuk rrezikohet në asnjë mënyrë, sepse është program, PD-ja ka program politik të qëndrueshëm i cili ka qëndruar tërë kohës. Zotëria Amir Ahmeti është larguar nga Partia e Drejtësisë, jo pse ka pas programin e Partisë së Drejtësisë, e ka pas si program të dobët, por është larguar sepse nuk ka mund ta shehë Ferid Agani si kryetar të partisë dhe asgjë tjetër. Ka qenë në radio dhe ka thënë që nuk janë aprovuar disa premtime të PD-s në fushat dhe pra arsye ka shpreh paknësi. Sigurisht, ai ka shpreh paknësi me leadershipin e Partisë së Drejtësisë, me udhëheqjen e Partisë së Drejtësisë, po jo me programin e Partisë së Drejtësisë. Unë në momentin kur e shoh se ka probleme të leadershipi, unë nuk e ndroj partinë, unë provoj mi ndrul leadershipin. Mirë, ministër, jemi pra në minutat e fundit të këtij emisioni. Zgjedhjet ju keni thënë për zgjedhje më mirë në shtator. Kështu kemi parë me një portal. Po, pse në shtator? Shiqoni, për shkak të interesave shtetërore më së pari, na jemi tash në fund të procesit të përpilimit të kornizës afatmesme të shpenzimeve 2015-2017. Menjëherë pastaj tash është dashme njës në fillim të majit procesi i përpilimit të bugjetit të vitit 2015. Dhe tash mund të paramendoni se i tërë procesi bugjetit vitit 2015, që ose zgjedhet ma në qëshur, duhet ndërprehet. Pra po damtohen rënd proceset shtetë formus dhe shtetë nërtuset vendit, të proceset mund të vazhdoj me qeverin e re tek në shtator të torë, dhe na mund të kemi bugjetin e vitit 2015 tek në shkurt ose mars të vitit tjetër.
Kjo rënd I damton ciklin e realizimit të projekteve të ndryshme dhe për këtë arsye ka qenë arsyeja vetme ka qenë që të kryhet cikli buxhetor, të elaborohet buxheti 2015 në pikat kryesore e pastaj të hyhet në garë zgjedhore në 7 orë ose 8 orë, kur atëherë mund të bëhen ndryshime ndoshta jo radikale, kardinale, por prapë mund të ketë ndryshime paramiratimit buxhetit deri në fund të vitit. Kjo ka qenë vetëm arsye. A është gatshme PD-ja të jetë në zgjedhje tash nëse ndodh? Në çdo moment PD-ja është gatshme që të hyjë në garë zgjedhore sepse ne jemi në garë zgjedhore që 15 vite. Qytetarët e vendit pas gjitha dilemave që I kanë pas rreth PD-s edhe përpjekjeve nga disa subjekte politike dhe nga disa individ që të krijohet huti dhe konfuzion rreth PD-s, më në fund e kanë kuptuar se Partia e Drejtësisë është I vetmi opsion I qëndrueshëm në skenën politike I cili është në gjendje me ndryshu gjërat, mbështetur në vlerat e dëshmuara të traditës sonë kombëtare dhe fetare. Dhe në këtë pikë asnjëherë nuk kemi pas lakim dhe unë shpresoj që në këto gara tash që vijnë në këto zgjedhje nacionale Partia e Drejtësisë të gëzon besimin e qytetarëve. Dhe njëherë po them, si kryetari I partisë kam dëshirë që ta shoh se a e dëshirojnë qytetarët e vendit besimtar në radhë të parë Partinë e Drejtësisë në Kuvend të Kosovës me zë të fuqishëm të deputetëve si Gzim Kelmendi, si Jeton Sfirsa, ose punë në qeveri si të ministri Tagani apo jo. Në çështë nuk e dëshirojnë e lënë në opozitë. Çfarë do të premtoni elektoratit që t'ju votojë? Shiqoni, ne nuk do të premtojmë më asgjë sepse premtimet tona po kesh kuptohen pastaj. Unë mund të premtoj diçka kur e di se sa kam fuqi reale politike. Mas zgjedhjeve të vitit 2010 e kum pa që fuqia reale politike e PD-s nuk ka qenë ajo që unë kum shpresu se do ta kem për të realizu premtimet e mia elektorale. Por ajo që mund t'ju premtojmë dhe me siguri një angazhim të pashësh, një pun kreative, një përkushtim, një rujtje nga çfarë do dukurie negative, një punë palosshme për unitetin e qytetarëve të vendit, në rrafshin politik, rreth vlerave të përbashkëta. T'ju premtojmë një punë të pandalshme dhe të premtojmë një angazhim kundër përçarjeve. Një herë për gjithmonë ndërprerjen e përçarjeve në mes të qytetarëve besimtar në veçanti të këtij vendi, sepse përçarja përfundimisht është duke na shkatruar në nivele të ndryshme. Nëse zgabon, kohëve të fundit jeni takuar me Samuel Zhbogara, po? Po. Qëllimi I takimit? Gjykata speciale dhe vazhdimi I misionit të Euleksit në Kosovë, nga ana e tij, por ky ka qenë qëllimi nga ana e zotit Zhbogar, por në fund të kërkesë nga ai që deputetët e juaj të votojnë për pro? Po sigurisht, po kërkesa e zotit Zhbogar ka qenë që të votohet vazhdimi I misionit të Euleksit dhe gjykata speciale, ka qenë kërkesë edhe elaborume, e shpjegume, pra një vizitë në cilin është thënë se në qoftë se ky vendim nuk merret nga Kuvendi I Kosovës, do të merret nga Këshilli I Sigurimit I Kombeve të Bashkuara, por unë e kam shfrytzuar këtë takim, në fund të takimit e kam shfrytzuar që të ngrisim edhe çështjen që folëm, edhe me zotin Zhbogar, çështjen e privimit nga e drejta e shkollimit të vajzave me mbulesë. Dhe çështjen ajo që për mua është më e rëndësishme se kjo, them drejtën, tashmë kjo çështje është bërë e rëndësishme, por edhe më e rëndësishme se kjo është çështja e zbatimit të lëndës së edukimit fetar në shkolla. Cila është ishte përgjigjja e Zhbogarit për çështjen e mbulesës apo shamis? Pyetja ishte te mbulesa nuk reagoi fare, do thot nuk ka pas koment fare, vetëm ndëgjoi konstatimet e cilat I paraqita dhe kërkesat e cilat I paraqita, ndërsa ka qenë interesante reagimi te kërkesa për zbatimin e lëndës së arsimimit dhe edukimit fetar në shkolla, e kush do ta bëj këtë arsimim dhe edukim. Ndërsa përgjigjja ime ka qenë ata të njëjtit sikur që e bëjnë në Austri, në pajtim me legjislaturën e të dyre në fuqi, ai vetëm më shqeqoj dhe falenderoj për ngritjen e çështjes dhe diskutimin që patëm. Mirë, ministër, ne jemi në fund të emisionit debat, pra të ndruar dëgjues me neve ishte edhe për pak çast është ministri I shëndetësisë, pra Ferit Tagani. Suleiman Çerkezi do të ishë kryetari I PD-s, a do të rrezikon postin tuaj e kryetarit apo jo? A është qëllimi I tij që të ketë përsëri pari PD-s? Përfundimisht nuk jemi të preokupu me ato tema fare, ju them drejten, në kohën kër e kemi themeluar Partinë e Drejtësisë me Sulejmanin, ka qenë një sistimi I ti dhe madje 3 muaj është pritur që të marë postën e kryetarit të Partisë e Drejtësisë. Por unë kam refuzuar në atë kohë, sepse kam pas obligimet të tjera profesionale, shkencore,
dhe Sulejmani Mandej Mendere ka kryer detyrën e kryetarit të partisë, unë kam qenë nën kryetar gjatë 8 viteve. Ndërsa tani unë jam kryetari i partisë së drejtësisë dhe Sulejmani është një prej aktivistëve me siguri bashkëpunëtorëve më të vlefshëm do të jetë në periudhën e ardhshme, kështu që këto dilema se kush do të jetë kryetar i kemi zgjidhur para 15 viteve. Për çështjen e fesës së pashëve, nëse zgabohem, departamenti amerikan pa thënë se duhet patur kujdes rreth ekstremizmit fetar në Kosovë. Çfarë mendoni ju? Pse ka ky? Pa, shiqoni një deklaratë shqetësuese, them drejtën, për herë të parë nuk e kam dëgjuar më herët që është dhënë. Departamenti i Shtetit amerikan me siguri disponon me informata të cilat mbas cilave e ka nxjerr një konkludim të tillë. Si shoqëri kosovare, si shoqëri shqiptare, e kemi të qartë se dhunën e kemi të huaj në korpusin ton kombëtar e fetar. Dhuna është plotësisht e huaj, si për identitetin ton kombëtar shqiptar, ashtu për identitetin kombëtar islam. Dhe mendoj se çdo individ i cili e ka hush rrugën dhe e ka hub rrugën si thot populli jon në oborrin e tij, duhet vetësuar sa më shpejt. Dhe unë shpresoj që nuk do të kemi individ të tillë. Unë shpresoj që njerëzit do të jenë të vetëdijshëm dhe të kuptojnë se në shtetin e lirë të Kosovës dhuna është e papranueshme dhe duhet bërë çdo gjë në çdo nivel që në asnjë mënyrë shqiptarët e Kosovës, si besimtarë muslimanë në shumicën absolute që janë, të identifikohen me çfarëdo aspekti të dhunës. Dhe mendoj që në këtë aspekt duhet të kemi kujdes veçantë dhe të ushtrojmë një veprimtari të përbashkët. Ministre, pyetja fundit, ju të nësfitë në komisionin për media nësë zgabohem, dhe tash po flasim kështu, Radio Pendimi do thotë është një radio që dëgjohet vetëm me internet, do thotë zakonisht në diasporë dhe sipas ligjit të Kosovës, mediat nuk kanë të drejtë më shumë se 30% të programit të tyre të mbajnë do thotë fetar. Nëse jeni edhe në qeverinë e ardhshme, ato të ketë mundësi Radio Pendimi të ketë një frekuencë në rrjetin tokësor apo do të jemi përsëri në internet. Unë se ne kemi aplikuar, por nuk po panohet nga shteti. Ju keni aplikuar në cilin institucion? Në KPM, Komisionin të Pavarur për Media. Komisionin të Pavarur për Media. Është organi i veçantë i themeluar nga Kuvendi i Kosovës. Qishoni, do të kemi angazhim të fuqishëm që të promovohet fjala e lirë. Unë mendoj se vlera që i promovon Radio Pendimi janë vlera që janë në shërbim të çdo qytetari të këtij vendi dhe të institucioneve të shtetit dhe ata individ të cilët janë vënë në rrugë të realizimit të kësaj të drejtë përfundimisht kanë problem me interesat jetike të qytetarëve të vendit dhe ne si parti në momentin që kjo çështje do të ngritet nëpërmjet deputetëve tonë në Kuvend të Kosovës përfundimisht do të jemi në shërbim të fuqizimit të fjalës suaj të lirë. Mirë, Ministër, faleminderit shumë që ishe pjesë e këtij emisioni. Unë përshëndes përzemësisht dhe shpresoj që herën tjetër do të jesh përsëri i ftuar si ministër dhe me një përqindje më të madhe, do thotë që ke kaluar pragun zgjedhor. Të urojmë suksese në emrin tim personal dhe të tërë stafit Radio Pendimit. Suksese për ju dhe për Partinë e Drejtësisë. Shumë ju faleminderit. Asalamu alaikum. Aleikum salam. Të nderuar dëgjues, këtu është fundi i emisionit. Deri takimet tona të radhës. Asalamu alaikum.